Çka kishi bërë ti të shikon Eliona? Po mos pori ti si femër nëse ke respekt për veten, hiç më nuk e përmend atë pjesë. Prit tones. Çka kishi bërë? Unë do isha në vendin e Elionës. Po, me mendim ta. Unë me Klodin do kisha kriju një largim pak nga ajo që e kam pas fizik dhe do kisha vazhdu biseda shoqërore dhe kur mos e shfaqja emocionin tim para Klodit si viktim se Klodi nuk po më gatmon vlla mua më. Çka e bën për ty që ajo viktimizohet nga i Klodit hala? Është hipokrite. Çka e bën? Edhe shfrytëzuese rasti dhe manipuluese. Për të bërë viktimën në publik, protagonizëm i gjallë, aktrim, sepse unë kam vërejtë edhe diçka, pa shatë zot, e them, e di që mund gjykohem shumë për jashta. O Ludo, ata them diçka se ma ndërpret fjallën, pa shatë zot, mund të gjykohem shumë publik për jashtë, ama unë e them se ju e dini që unë s'kam barjera. E them ato që e logjikoj. Ajo, kur e pashte doma rrëfimeve se si qante, kishte dy shenja, që ajo e shfaqe që vërtet është mërzit, po volumi qajtnes ishte falc. Dy shenja ishin. Dhe jam e sigur që çdo regjisor dhe aktor profesional e dallon atë gjë. Unë për vete e shpreh. Kap ke flok. E një pyetje. Pashalojnë 5 vjetë më kanë me të dashur në momentin lidhje, po kur jam dajë mërzit, s'ka gjë. mi kapun e flok. Jo, ajo është subjektive. Se kam rëndoshur as bisedë për Do t'ja tregoj një As për shenjë? lidhje, as për peçem gjithmonë e kam thonë valla. T'ja tregoj një shenjë? E di cila ishte njëra shenjë? Ludo, atë ta tregoj një shenjë? Në momentin kur çan me volum të lartë dhe bën kjo është njëra shenjë e falsifitetit në volumin e çajtës. Ç'është din kjo, se vetë van. Po e di. Se vetë van. Kjo është. Jo. Nuk ka lidhje me mua, e di, eksperjenca më ka Po pësuar shumë eksperienca se gjëra. vetë van. Me fëmijët. Publiku le ta gjykoj si doj. Okej, tash Let publiku. më shaj, let më ofendoj, them Eliona vërtet ka ndje mërzitjen, ama volumi i çajtmes dhe volumi i mërzitjes ishte shtirja. Hajde pyetje ta çes. Kush del sipas te mas telefonit Klodit këtu jashtë gabim? Klodi. Unë personalisht Unë se shoh Klodin gabim këtu, jo ti. Shandodin, Unë s'pja kuptoj logjikën. Oj zamër, për publikun këtu del Klodi, a i të kuptu. Mas telefonit. Se e pani famën jashtë. Po dhe ti the që Klodi ishte gabim shumë. Mas telefonit. Mas telefonit. Pas telefonit, po Klodi është sakt. Bravo. Se Klodi ka reagu. Pas telefonit kjo është shumë gabim. Ani po, ka të këtu. Eliona gabim. Klodi sakt. Klodi edhe fizikisht është largu, edhe në kontakt është largu dhe i ka bos sharimet me Elionën. Nuk ja ka dhënë as afrimitetin fizik, as afrimitetin në të folur. Kaq. Pse kjo të Vetëm ngacmimin që Eliona vete ka bërë atë lloj ngacmimi me Benitën te Klodi. Domethënë Klodi ka bërë një lloj ngacmimi siç Eliona ja bën vetes bashkë me Benitën te Klodi. Okej. Prandaj është rregull hipokrite. Pse Klodi duhet non-stop mu arsytu si djau arsytoj keni që në këtë rast? Po duhet, se po rrin ty kjo ton kohën, e po më mua më çik Ka keq. dhe një femër për jashtë. Po bravo. Po për shembull, ky pse një herë me thonë ose nisën me thonë Klodi çto? Sipas mas telefonit i nanonën tonë. Para telefonit i ka gabim. Ata e kisha gjetë, unë e kisha. Klodi ka qenë gabim para. Para telefonit, të dytë jena kanë gabim. Të dytë ka qenë gabim para telefonit. S'është mas telefonit po dha vetëm unë keq për çka? Tani ti pse përgjigjëstrove situatën se the para telefonit? Jo mas telefonit vo habita. Okej. Mas telefonit unë se shoh mo Klodin gabim. Asun. Tani ajo që ka ajo nuk e ka vetëm xhelozin për Klodin, e ka edhe xhelozin e shoqënisë. Sa ajo kur e shef që Klodi Londrimi është me Benitën, ajo ka xhelozi shoqënie. Ai një çam fal. E ka bisedu me edhe me Labinutin. I ka thënë Benita, po shfrytëzon rastin pa frut me Klodin në Londrimin për menati me ma bë mu, për me marrë me gvenin tën. Ajo ideja saj. Po, kjo ka drejt marrë një luqë të loja, kjo e lindë me i provoku djemë të O vlla, po a muna me pas raportu me kadum? Kam të kitë qef. Shta do isha me thonë edhe kejtë këtu, me kam të kitë qef mund është kejtë. O Klod, fundi ti mund t'jesh edhe një playboy, edhe shfaq vetëm playboy. Nuk ke faj ti në rast ajo bie pre playboy i lizit me këta. Gjeneta shumë mirë e tha. Shikimi, që mund ta interpretosh si flirtim, është në rregull. A ka drejt ky tjetër dhe playboyt ngacmoj gjithë femrat? Ka drejt. Nuk ka faj ky në rast Eliona e dashuron këtë. Qatë moment se femra tina thot, a di shka shko fitoj e lojën, luja të strategjia të tua, unë më ki për mas meje, unë nuk e shoh si gabim. Fal, se godita një gjë tjetër, tani mu këtu diçka. Ky një gabim e ka pasë, se u konë pak ma jashtë, unë isha shumë ma jashtë, për si isha thonë qësha për tonë.
Hapsire ka bërë lojë strategjie, ta shdu me lujtë. Ludo. Ja. Ludo, shi qa mendova tani? Me ndjenja, jo. Ludo. Ka lujtë me ndjena? Ludo. Ma bre Benit, para një ove shprej pëlqimin. Në prajmë. Kënë se ka ndjenja. No, nëse po merremi me fjalë që ajo po më thot mus ma ki thonë vërtet që unë ja kam thonë që një muaj e gjys, ajo pëlqimin e vet e ka shpret premten e kalume. Në prajmë, që e ka nxjerr me zor simpatibile, ka thënë. Klodi. Ludo. Që qëndrojmë fjalëve pas. Ajo, tani, më fal pak. Klodi është playboy. Fal pak. Ludo. Klodi është playboy. A ka drejtën e vetë për trupin e vetë, për jetën e vetë, a jetoj si doj, a i do është playboy dhe merret me gjithë femrat? Pse Klodi duhet jetë fajtor se Eliona ka rënë dashni me Klodin? Pse duhet jetë Klodi fajtor? Ama më fal pak, është playboy dhe mund ketë open relationship. Shembull, e supozoj. Shembull. Alba. Dalu pak. Hej, une që jam i ndishëm me njerëz që une për qafimin nuk është si diçka gabim, nuk do të thotë që une jam të bar rolin e playboyt. Klodi. Që tjetra ka pëlqim për mu nuk e mbar mua automatikisht playboy. O Klod, e supozojmë se je, Ku me femra dhe me lujt për ti me? O Ludo. Me lujt për një me. Klodi, e supozojmë se je playboy. Nuk është faji Klodit pse Eliona ka rënë dashni. Pse duhet viktimizohet Eliona që Klodi s'ka ndjenja për Elionën? S'ka rënë dashni, jo. Shembull e marrim, edhe në rast se do bite dashni nuk je ti fajtor. Pse duhet ta nxjerrim prajm që Klodi është fajtor? Dhe me këtë hapësirë, keshe po dhona, se shatë... Ore është e drejta e tij ta Po se këto, po e përqafove dikani, je shef.